Sapo ka përfunduar namazi i sabahut. Edhe njerëzit ngrihen nga falja namazit, afrohen rreth shabes, fotografojnë, bëjnë video, dërgojnë mesazhe, subhanallahu, sikurse e pat. Afrohen tek mukami Hazreti Ibrahimit alayhi salam. E prekin atë subhanallahu si për të shprehur një dashni të fshehur në zemër për Hazreti Ibrahimin dhe një lloj falënderimi dhe një mirënjohje për të dashurin Allahut Ibrahimin alayhi salam dhe të birin Ismailin alayhi salam për atë mirësi të madhe që ata kanë bërë duke ndërtuar këtë shtëpi të adhurimit me urdhën të Allahut azza wa jall dhe pastaj rikthehen sërish në adhurimin e tawafit. Sepse sikurse e dini, gjaja më e mirë në këtë vend është tawafi. Patjetër namazi është shtylla kryesore e fesë. Mirë po, kjo është vendi i tawafit. Edhe tawafi në vetë vete është adhurim, është lutje, është namaz. Njëherë, në këtë vend, në një prej ambienteve të qabës së mallnushme, po prezentoja ligjëratën e një dietari, dhe një nderuar nga, ndoshta Maroku, Algjeria, Tunizia, nga këto vende, dhe më thanë, e pyet dhe i thotë, hoxhi dashtun, a është më mirë në këtë vend të falemi shumë, apo të bajmë tawaf shumë? A i busqeshi dhe tha, i dashtun, namazin e falë shumë mirë edhe në vendin tënë kur të kthehesh. Nërsa tawaf nuk mund të bësh vetëm se para qabes e mallnushme, dhe më thanë në qabën e mallnushme. E që do të thotë si adhurimi kryesor në këtë vend është tawafi, si kurse i shihni njerëzit në tawaf. E kur vjen koha e namazit, pa tjetër që të gjithë rreshtohen për të bindë Allahut Azza wa Jall me faljen e namazit. E pa tjetër që njerëzit falin këtu edhe namaz e shtes, na file, të hexhut, qiyamul lejl, e kështu me radh. Mirë po kërë fjala është tawafi, dhikri në tawaf, leximi Kur'anit në tawaf, lutjet në tawaf. Allahu ju dashtë.